prej një muaj në qënë në shëndetësore mes të njësis administrative po sërib nuk është shënuar as një personi infektuar me COVID-19. Për mirësimi situatës epidemiologike ka bërë që numri i qytetarëve të cilët bëjnë vaksinën anti-COVID të bie ndjeshëm, shpesh Sokol Xhabiaku, mjek në këtë qendër shëndetësore. Sigurisht që procesi i vaksinimit është i lidhur me situatën epidemiologjike dhe sot që ne po flasim kemi më se një muaj që nuk kemi pasur asnjë rast matë me COVID. Edhe këto tamponet e fundit që i kemi bërë kanë ardhur persona të cilët kanë pas shqetësime, kanë pas vetëm grip dhe kanë rezultuar COVID negativ. Pra kanë pas gripin e zakonshëm të stinës. Dhe kjo është diçka shumë pozitive për gjithë ne, por edhe po ta shohësh në aspektin kombëtar në gjithë Shqipërinë rastet janë shumë të pakta. Pikërisht ky realitet nikon në të thoja në mos realizimin e atij targeti që kemi ne për vaksinimin, sepse duke qenë situata në dukje e qetë, pra dhe është e qetë faktikisht, edhe interesi për vaksinat ka ra dukshëm. Një hezitim të masa i takon vaksinimit me vaksinat anti-Covid kanë ngraç shtatë zëna. Ne kemi ba fushat që nuk ka asifar efektit vaksina në shtatë zanin e grus. Ka pasur një stepje, psikoza është ndryshe, kanë shumë frikë, pra na kanë thënë shumë gra a mën të lini fëmin dhe pastaj do të vitë bëj vaksinat. Ky është realiteti dhe ne kemi mundu me gjitha edhe me personelin, pra dhe i kemi mush me anën që shiko, është shumë rëndësishme për ty po dhe për fëmin që lindë që t'jesh e vaksinume. Doktor Xhabiaku ka një thirrje për të gjithë qytetarët të cilët mendojnë që nuk ka nevojë të vaksinohen pasi pandemia është drejt fundit. Vaksina është një mbrojtje. Sot gjithmonë situatat e qeta të bëjnë ty që ta flesh mendjen, por që nuk mund të jetë gjithmonë kështu. Është vërtet që situata e qetë është sot, po as pak nuk e dim si mund të jetë e ardhmja. Dhe vetë ecuria kësaj sëmundje se ka treguar që është me cikle. Ka pasur raste që është rritur më një herë, është zbritur, është rritur përsëri. Kështu që prandaj thirrja ime është që ne duhet të bëjmë vaksinat. Ato që kanë bërë të dytën duhet ta bëjnë të tretën. Ato që janë vaksinuar fare duhet të vaksinohen patjetër. Deri më tani në qendër shëndetësore MES janë kryer 3800 vaksinime, nga të cilat 3200 persona janë vaksinuar me të dyja dozat, ndërsa 600 persona janë vaksinuar me dozën e tretë të vaksinës.